105 vite më parë me këtë pen unë nënshkrua akti pavarësisë së Shqipërisë. Ajo gjendet e ekspozuar nga mëngjesi këtij 28 nëntori në Muzeun Historik Kombëtar, e bashkë me të edhe aparati telegrafik Morse me të cilin janë dërguar telegramet, ku njoftohej se më 28 nëntor do të ngrihej flamuri Shqipërisë së pavarur. Ne kemi objektet tona origjinale, të cilat janë të ekspozuar në pavionet tona, por kemi dashur pikërisht në këtë ditë veçantë për gjithë shqiptarët ato të jenë të vizitueshme jo vetëm nga brezi i ri, nga njerëzit e ndryshëm që janë në Tiranë, por edhe nga shqiptarët e trove etnike, të cilët sigurisht për festat kombëtare kanë udhëtuar për në Tiranë. Risia e ekspozitës këtë vit janë telegrafet dhe letrat që Ismail Bey Vlora u dërgon të delegatëve dhe përfaqësuesve të qyteteve në të gjithë vendin. Ato ekspozojnë sot për herë të parë dhe ajo që dihet deri më tani është se datojnë në periudhën 1912-1914. Ka shumë gjëra të reja që evidentohen në rastin e pavarësisë tonë kombëtare, pra. Për përfaqësuesit në marrëdhëniet e qeverisë përkohshme të Vlorës me ushtritë e mbetura turke, telegrami që i dërgohen nga Ismail Qemali ushtrive pushtuese, ushtrive greke e tjera tjera që mos afrohen në një Shqipëri që është e pavarur. Është një osmanisë e vjetër pa e quaj në pjesën më të mirë të tyre. Është vështirë, duhet thënë përkthimi i tyre është shumë i vështirë. Ekspozita në Muzeun Historik Kombëtar është eventi që çel një sër aktivitetesh të tjera që do të mbahen në kryeqytet gjatë festave të nëntorit. Sheshi Skënderbej që në orët e para ka gjalluar nga fëmijët, sot në mbrëmje ka një tjetër alternativë. Artistët e teatrit të operës dhe baletit do të ngjiten në skenën e improvisuar për një koncert Opera on Air. Sigurisht programi artistik përmban muzikë shqiptare nisur nga opera Skënderbeu. Festa në kryeqytet do të vazhdojë deri në orët e vona për të vijuar me aktivitetet e 29 nëntorit. Koncerti i Emelisë Ande është po me hyrje të lirë për të gjithë qytetarët në mënyrë që të festojmë të gjithë së bashku. Nga ana tjetër, të gjitha institucionet kulturore të qytetit të Tiranës, duke filluar nga bashkia, shtëpia me gjethe, Bunkarti dhe institucione opera, teatrit, do të jenë të hapur që banorët e Tiranës të mund të vizitojnë këto. Nata e 29 nëntorit pritet të jetë një natë e bardhë e veshur kuqezi.